Pra Allahu po gëzohet nëse ti i kthesh, ndërsa ti e la luatës dhe kujtosh, a talon dohonin a më të stalon. Të talon. 40 cigari kam pit, tash ka 28. E qenë me sërpoma 26, të në 24, të në 12, të në 10, të në 7 dozën mas bajramit. 4, 6, apet 30, apet 60. Kursën e le dohonin a i njeri që me ndonë se me faza ka me lonë. E disë li e le, a i cili e merë paketin e shkien dhe thot, o Zot, une të përgjigja thirjes tane se ti ke bo haram e lash, ama une jam rob i dopt, ti më një monë viç me lonë. Se njoni i kështë asprije në gjohoni 24 vetë edhe e lenë. Ndërsa grujen se kështë e morë 8 vetë edhe një dit i ban potere para iftarit. Të të grujes 24 vetë dohoni në kam lonë për 8 vetë sni, hiq. Të lonë edhe sni, bilë. Unë 24 vetë dohoni në kam lonë e s'po të lishë në ti. Pra vledhë të ndëshëm ka plot as i duan gjitë. Që janë gjendje trierë me lonë gruje në dohonin se në le. Pra ne nuk kena mundësi as dohonin me lonë, se na s'kishmi pas mundësi as në gjami me ardë, s'kishmi pas mundësi as para Allahot me qëndru, s'kishmi pas mundësi as me agjeru, Allahu mos me nanimu. E atërë për jamëri Allahot që ka thonë, istajnë billah wala t'ajës. Kërkon dim për Allahot dhe mos u ban i pa aftë. Pa thonë për jamëri Allahot, ma i pa aftë në këtë dunjo ash a i cili nuk di mu lutë. Nuk thotë Allahot, një momë o Zotë. Unë s'kam takat, m'jep takat. Unë se bezgjidhi këtë problem, ma zgjidh ty. Pra ama i pa aftë ash a i cili ash i pa aftë që t'i ban dua Allahot azze o gjellë të lutët që Allahot azze o gjellë të falë.